A është vota po duhet ta dërgonte atje çdo deputeti në vullnetin e lirë të tij? Po patjetër. Dhe 65 socialist është e ndjenta se është në vullnetin e kushtetutës, është në vullnetin e kushtetutës. Një sekond. Në vullnetin e ligjit parlamentin. Në vullnetin e ligjit dhe të kushtetutës, sepse deputetët atje mund marrin një vendim sot dhe ta shfuqizojnë kushtetutën, po është e palishme. Jo, mos e shfuqizojnë dot në atë lloj. Po, po. Ta them unë pra se bëhen 93 dhe thon skemi, s'duam asnjë republikë, as mbretëria, as republikë. Të ngrihet në sekretarin e kushtetutës dhe thot, "Merrni, votoni ju një vendim që Redi Rama të bëhet kryeministri i Shqipërisë." Ha më burr. Po duhet par. E keni me detyrim që ju të merrni vendin tim. Duhet par. Është kushtetuesa apo jo? A gjykata kushtetuese pra, nuk po i thot vendosni, po i thot ma sillni mua me vendim. Ta solli pra. Po pra, po ma sillni nëpërmjet kuvendit, po jo, se kjo është. Jo, ta solli një. Ka një rrugë të dërgimit. Kuvendi është institucion. Po ashtu e do gjykata kushtetuese. Po jo, mos e gjykata kushtetuese. Tash për mua. Jihet në lëvizje nga 1/3, 1/3 e kuvendit, 1/3 e kuvendit, 28. Ore jam dakord. Po ç'është? Jam tu mbaron te historia. Tu mbaron te historia. Sekundja kanë bërë me 100 herë dhe ambasada amerikane që ta mbaroj, ambasada amerikane me shumë drejt ka dalë e shqetësuar që po shkelet ligjit dhe kushtetuta dhe po e shkel majoranca, po e shkel Edi Rama dhe deputetët cilët i komandon Edi Rama, sepse ata janë vetëm kartona atje. Ata treguan që nuk kanë vajt në parlament për të zbatuar ligjin dhe kushtetutën, por kanë vajtur për të ngritur dorën për të mbrojtur të vetët të ngjashmit. Dhe kjo është të, e hapur, e pastër me vetëtimin e djeshëm, por kanë bërë armiq ambasada amerikane. Socialistët në fakt kanë hartuar edhe pyetjet kryesore që do t'i adresojnë Komisionit të Venecias për një opinion. Çfarë prisni? Të gjitha pyetjet. Nga kjo çështje. Të gjitha pyetjet. Pra nga shqyrtimi në. Po pra, të gjitha pyetjet, me ato që lexova, të gjitha pyetjet, nuk duhet t'i jesh juristi i Venecias, por edhe juristi shqiptar, të siguroj domethënë që do jepte pyetjet përgjigje do ishin pro majorancës socialiste. Pse? Sepse ka sens. Pse do i thonë mos zbatoni vendimet e gjykatës? Po, jo, jo. Ka një nga pyetjet ose disa nga pyetjet ose pjesërisht pjesa më e madhe pyetjet ishte te ideja. A është në të drejtën e vet deputeti për të votuar pro, kundër, abstenim? Pa diskutim që po. Po për të zbatuar vendimet e gjykatës shqetësuese. Mendoni ju që Venecia do thotë jo, nuk ka drejtë kjo, ç'është kjo histori? Duhet të vendosin, duhet të votojë siç thotë gjykata kushtetuese, siç thotë Olta Zaçe apo ku diun ata teti nukit e tjera aty. E keni idenë se për çfarë po flasim? Gjykata kushtetuese është institucioni kushtetues më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Dhe duhet respektuar. Dhe duhet respektuar absolutisht po. Dhe duhet të mos luaj ping-pong me veten e vet. Apo të bëhet palë me majorancën sikur është bërë në shumë raste. Gjykata kushtetuese në momentin ku vihet në lëvizje, nga 1/3 e deputetëve siç ka ndodhur në rastin konkret, është e detyruar që të marrë një vendim. Nuk mund të thotë, "Ma sillni vendimin kështu siç e dua unë." Ndoshta i lind opozitës si detyrim që të ti drejtohet edhe për këtë çështje Komisionit të Venecias. Drejtuar me, shikon, opozita nuk ka çfarë bën tepër se kaq. Pra, në lidhje me qasjen dhe qëndrimin që ka pasur kushtetuesia. Okej, okay, un po them edhe një herë. Për të ezauruar si çështje dhe për të mos pasur precedent apo situata të tjera të pazakonta për plasjesh. Dafi, ne nuk ka nevojë që ti jesh jurist për të kuptuar kaq thjesht. Ta ka çuar një kërkesë. Kërkesa formalisht është në rregull, është nga 28 deputet. Je apo nuk je në konflikt interesi mbas në 77 të kushtetutës. Ti je gjykata kushtetuese, vendose. Ti nuk mund të më thuash mua, shiko se ti nuk më ka sjell mua si vendim parlamenti. Mor po 1/3, ai ka ko legjitimohet për të drejtuar. 1/3, a legjitimohet për ta kërkuar një gjë të tillë? Po, pse nuk jep një kërkesë? Dhe pastaj për të treguar domethënë që gjithë kjo histori është një fabulë e bukur për tu marrë, edhe është. Jepet vendimi në shkurt të 2023-it. Lihet ja një vit rresh në tryezën e zonjës Nikolla se s'ndjerta, jo? Po e la zonjën Nikolla. Një vit dhe ata bënin gjë. Elaj Dirama, po, ata bënin gjëja sikur ne se kërkonim, kurse këta të tjerë bënin gjëja sikur nuk e fillonin. Ishte një fabulë e papar. Dhe tani 3 muaj, 4 muaj përpara se të mbyllet sesioni, ta bëjnë tani këtë lojën e famshme që shikose ne jemi për një shtet ligjor, për një drejtësi të kulluar, të pastër, për një vendimet, ne i zbatojmë vendimet e gjykatës kushtetuese. Çfarë vendimi ka marrë gjykata kushtetuese që do duhet ta zbatojë dikush? Për Olta Xhaçi. Asnjë vendim. Çfarë vendimi mori gjykata kushtetuese për portin e Durrësit? Çfarë vendimi mori për teatrin? E qartë, mos e devijosh në ndërtesë të tjera. Nuk është e ndershme për kuvendin që për zotin Koçë Kokdhima e çoi për një javë, për 2 javë mocionin.
kur pa konflikt interesi dhe për zonjën Gjaçkat veprojnë ndryshe për të njëjtët deputetët të njëjtës mazhorancë. Ata nuk e duan, duan ta mbrojnë politikisht. Po pra, po do marrë si politike pra. Karaj, kam edhe këtë pyetje. Po mbrojnë zonjën Gjaçka apo në fakt është një mënyrë për të treguar edhe forcën përkundrejt sistemit gjyqësor kushtetueses në këtë rast? Atëre, sistemi gjyqësor Edi Rama e ka të kapur katërcifrisht. Kush nuk e beson ka një problem me vetveten, dalin para pasqyrës. Ajo që po them unë është, është e vërtetë, por majoranca është në drejtën e vet politike, të mbrojmë ata që kanë në rrethin e vet shoqëror, qofshin këta dhe kriminal. Opozita në rastin konkret e ka bërë detyrën e vet? Po, more ka bërë. Ka shkuar në gjykatë kushtetuese, ka dërzuar një kërkesë ku i thotë, interpreto në qoftë se kjo zonja është në konflikt interesi apo jo, duhet i hiqet mandati apo jo. Gjykata kushtetuese ka bërë paradhomën e zotit Rama. Se ka që vështirë për të kuptuar më. Edhe sot po vazhdojnë akoma me lojën. Po e çojmë në Venecia ne, jo po çojmë në Marsh. Problemi ka një problem, Tafino, nëse mund. E përmbyllim si argument se duat ndalem tek zhvillimet e fundit të opozitës. Ja, tepër ministra, deputet me probleme të qeverisë Partisë Socialiste, sa zoti Rama e ka shumë të vështirë tashmë që të çojë dhe një të fundit para dyrëve. Po pra, sepse i ka ngelë shumë pak njerëz me gishtat e dorës, pra ndaj ka marrë dhe disa anonim që i ka vendosur ministra. Ky është problem. Mirë, kemi diskutuar prej kohësh, prej vitesh, muajsh, të paktën 2 vitet e fundit, ka qenë në vëmendje situata në kampin opozitar, pas logos dhe vulës me një vendim të gjykatës së apelit të formës së prerë, dukse do të kishte një qartësim në kampin opozitar, por nuk po ndodh kështu, vijon copëzimi më tejshëm. Sot 5 deputet kanë krijuar një tjetër grupim të ri politik, në krye të tyre është Ali Bejaj dhe Dashamir Shehi. Na bashkon kanë theksuar gjatë ditës së sot me teksa promovuan edhe këtë lëvizje të re, në bashkon me Berishën lufta kundër kryeministrit Rama dhe qeverisë së tij, por ka 3 çështje të tjera madhore që na ndajnë. Zoti Rama, i se shihni ju këtë zhvillim? Po, mendoj që përveç se krijon një sensacion momental si fraksion i opozitës, të pestë ata deputet, nëse i marrim me peshë elektorale, për ata që janë marrë me politikë, përveç zotit Shej, i cili ka një jetë në terren dhe në politikë, dhe dihet që ka dhe disa votat vetat, personazhet e tjerë mendoj që nuk ka asnjë peshë politike, nuk mund të prodhojnë asnjë fraksion dhe asnjë pol, pa me gjithë vullnetin që ata kanë për të kriju diçka të re, dhe për më tepër janë figura të konsumuar të politikës vjetër, s'mund të ofrojnë diçka të re për elektoratin,